Sa dhuratë bukur. Ma bleu mami dhe babi për ditëlindje. Unë gjithmonë kam ëndëruar të kem një robot. A mund të paguaj me kartë? Po, patjetër. Ne po na pret mami në shtëpi që të montojmë robotin Roki. Buk. Vez. Qumësht. Djath. Gjalp. Banane. Karot. Domate. Pantallona. Fustan. Këpucë sportive. Çorap. Top. Kukull. Arush. Raket. Unë jam Roki, shkaj ko librit digjital madresa tona.